Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وبعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار نعوذ بالله من النار ومن عذاب النار E falenderojmë të madhin Zot me falenderimet më të sinqerta dhe më të plota ashtu siç meriton madhështia e Tij të falenderohet. O Zot, ty të lutemi, o Allah, na falë dhe na mëshiro, ti je më i madhi falës. O Zot, ty të lutemi, na mbulo me të mirat e tua, shtoj mirësit dhe begatit për ne. Ti je dhuruesi i mirësive dhe i begative. O Allahu ynë, ti që je dëgjuesi dhe shikuesi, na orienton rrugën e drejtë, në rrugën e mbarë, na largon nga çdo e keqe dhe nga çdo gjë që është e dëmshme për ne në këtë jetë dhe në jetën tjetër. Ti je orientuesi, ti je udhëzuesi. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la. Dëshmojmë se i vetmi që me drejtë meriton adhurimin është vetëm Zoti i faljes, Zoti i mëshirës, Zoti i bujariz, është Zoti i cili udhëzoi dhe orientoi Allahu xhelle xhelaluhu, i vetëm në veprat e ti, i vetëm krijimin e ti, i vetëm në emrat dhe cilësit e ti, i vetëm gjithashtu në adhurim, nuk ka të adhuruar tjetër përveç ti me drejt, Allahu xhelle xhelaluhu. Wa ashhadu anna Muhammeden abduhu wa rasuluhu. Dhe dëshmojmë se i dashuri ynë Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam ishte robi dhe i dërguari i Allahu xhelle xhelalu. O Zoti ynë, dërgoj atij salavatet dhe selamet tona si më i mirë njeri, si më i madhi profet, o Allah, ti familjes ti, shokëve ti, dhe o Zot, falje dhe mëshiroj dhe begatoj të gjithë besimtarët dhe besimtarët që ndjekin rrugën e tij deri në ditën e fundit. Amin. Gjuman e shkuar folëm diçka rrëth sprovës dhe vështirësive që njëri u has njët. Dhe vlezërt ndëruar edhe motra muslimane, sprovat janë të ndryshme, jeta ka ulljet edhe ngritjet e veta, ka momentet e veta. E pa dyshim, Allahu Gjelle Gjelaluhu neven Kur'anin famlart në fjallën e ti e shpalli pikrisht dhe tha qartë të zi, se në këtë fjalë pra në Kur'an, në fjalën e Allahu Xheleshanuhu gjehet ajo që shpirtin e knaq, që zemrën e qetëson, ajo që jep rehatin trupit në këtë jetë dhe në jetën tjetër, është ajo e cila jep zgjidhjen pra dhe jep forcën shpirtërore dhe jep suportin e madh që njeriu ti të i kaloj këto vështirësi dhe këto sprova. Thot Allahu Xhelle Xhelaluhu, Taha ma enzelna alejke në Kur'an e li të shka. Taha janë shkronja prej gjuhës arabe, dhe ju që jeni të zotët e arabistës dhe që krenojeni me pastërtinë e gjuhës dhe që jeni letrarë të zotë, thurë një vjersha dhe thurë një vargje, ky Kur'an nuk është nga vargjet edhe vjershat e juja, por së është shpallje prej Allahu Xhelle Xhelaluhu. Dhe ne këtë shpallje, këtë Kur'an nuk e zbritëm që ti t'jesh i dëshpruar dhe i mbaruar si njeri, ti je njeri pra i abandonuar dhe ti je njeri i rënuar në këtë jetë dhe në jetën tjetër. Illa të dhkirat e limen jëkhsha. Ne thot Allahu Gjelle Gjelalu e zbritëm Kur'anin për kujtim për ata cilët i friksojnë Allahu Gjeleshanu, besojnë Allahun edhe ditën e gjykimit, ditën e fundit që të dalin për para Zotit Gjelle Gjelalu hu. Tenzilem mimmen khalakal ardha wa samawati l'ula. Është shpallje
dhe është zbritje prej atij që krijoi tokën edhe qejt e lart prej Allahut xhelle xhelaluhu. E Allahu në Kur'anin famlart na e tha qartë azi vllai im dhe motra ime. Wa nabluukum bil khairi wash-sharri fitna. Ne ju sprovojm juve me mirësi, gjithashtu ju sprovojm edhe me vështirësi, thot Allahu xheleshanu. Dhe ai që është i mençur dhe i vëmendshëm e shikon dhe i bën përshtypje se pse Allahu xheleshanu e filloi sprovën me mirësinë dhe nuk e filloi pra me vështirësinë ose me të keqen, me ngushticën, me fatkeqësinë. Wa ilejna turgjaun, dhe tek Allahu Gjeleshanu do tjetë këthimi dhe përfundimi juaj. Atje do të ktheheni dhe gjithë tek Allahu Gjelle Gjelaluhu. Që të në japi ne të kuptojmë, vllai ime dhe motra ime, sa i cili sot nuk ka pasuri, nuk është vetëm ai në sprovë, por se në sprovë akoma më të madhe është ai që e ka pasurin. Sa i cili nuk ka fëmijë sot nuk është në sprovë, por se sprovën më të madhe akoma e ka ai që ka fëmijë, që i ka falë Allahu Xheleshanu fëmijë për edukimin e tyre me besim dhe moral, për rritjen e tyre me kujdes, dhe të bëhen të hajrit apo do të bëhen sherrit, është sprovë e madhe për cilën do të pyetesh para Allahut Xhelle Xhelaluhu. E sot me lejen e Allahut Xheleshanu ndeshat të ndalem pikrisht tek kjo pikë, tek pika pra për ata cilët ende nuk kanë fëmijë, për ata cilët janë sprovu me këtë sprovë, cila është sprovë madhe, e cila është sprovë e vështirë, por se unë po ju them, se të gjithë njerëzit janë në sprovë, si ata që nuk kanë fëmijë, si ata që kanë fëmijë, pra që kanë këtë dhuratë dhe këtë mrekulli prej Allahut Xhelle Xhelaluhu. Çdo profet është sprovuar, çdo profet dhe çdo njeri i mirë, çdo evlija i Allahut Xhelleshanuhu është sprovuar. E nuk ka mundësi që të kujtosh smundjen edhe sprovat e mëdha, e në mend mos të të shkoj profeti Ejub alayhi salatu wassalam, pa që Allahut qof me të. Profeti njeriu i sprovuar Ejub alayhi salam, njeriu i dashur i Allahut, njeriu i shtrenjtë i Allahut Xhelle Xhelalu, cilin Allahut Xhelle Xhelalu e zgjodhi. E zgjodhi, kur thuë e zgjodhi Allahu Xheleshanu, menon se do ta nderoj me mirësi, do japi pasuri pafund, do ja. Nuk është kjo begatia e vetme që mund t'i japi Allahu Xhelle Xhelaluhu. E zgjodhi i madh i Zot, duke ditë durimin e tij dhe duke ditë stabilitetin e tij dhe besimin dhe sigurinë që kishte te Allahu, edhe ke dita e fundit, ke dita ato që dalin para Allahu Xhelle Xhelaluhu, e zgjodhi që ta japi shembull për mbar njerëzin. Udhkur abdena Ejub, përkujto robin ton Ejubin alayhi salam, e përmendi Allahu Xheleshanu në librin e tij dhe ngelin përjetësi si emër Ejubi alayhi salam, shembulli i durimit, shembulli i sakrificës, shembulli i stabilitetit dhe i vendosmërisë dhe i sigurisë, shembulli i besimit tek Allahu Xhelle Xhelaluhu. Nuk ka mundësi që të shkosh në përmend intrigën edhe hilën, sidomos nga njerëzit e afërt, e mos të të kujtohet historia e Jusufit alayhi salam, profetit madh, profetit zgjedhur të Allahut Xhelle Xhelaluhu. Nuk ka mundësi që të të shkojë në mend pra ty një sprovë, mos përkujtosh shembuj që i ka dhënë Allahu Xhelle Xhelaluhu nga profetët e ti pra që janë Kur'anin famlart. Allahu Xhelle Xhelaluhu në këtë libër jetik dha shembujt e gjallë dhe të regoj se si janë sprovu edhe njerëzit më dashur të Zotit. E ai i cili ende nuk ka fëmijë, më një herë mendja i shkon te dy profetë mëdhenj, Zekeria alayhi salam dhe Ibrahimi alayhi salam, paqja e Allahut qof me të dy këta profetë mëdhenj. Ibrahimi alayhi salam, Ibrahimi alayhi salam, si ka mundësi? Ai ishte pra i zgjedhur dhe miku i ngushtë i Allahut. Wa takhadallahu Ibrahima khalila. E Allahu Xhelle Xhelaluhu e përzgjodhi Ibrahimin si mikun e tij të ngushtë. Jo se ka nevojë Allahu Xheleshanu po me tregu gradën e këtij njeriu dhe se sa i dashur dhe sa pozit ka tek Allahu Xhelle Xhelaluhu ky njerëz me vlera të mëdha. Për çfarë përzgjodhi mikun e tij të ngushtë Allahu Xhelle Xhelaluhu Ibrahimin alayhis salam midis gjithë njerëzve të tjerë? E përzgjodhi se në sprovën që patin përmballjen me popullin e tij dhe me diktatorin e madh Nemrut, në sprovën e besimit ai u tregui palëkundshëm dhe u tregua një thirrës nga thirrësit shembullor, njëri i cili thërriste për besimin e Zotit dhe për tek vlerat njerëzore dhe hyjnore, njëri i cili thirrte për tek e drejta dhe për tek e vërteta, njëri i cili kur me gjithë agresionin dhe me gjithë ato
kërcënimet që i bënin me të gjithë, pra luftimet që i bën, ai kur nuk hoqi dorë nga besimin Allahu xhelleshanu dhe nga vlerat e këtij besimi. E përzgjodhi Allahu xhelle xhelalu, sepse ai njeriri ndërtoi qabën, atë qabë që edhe sot e kësaj dite ne shkojmë dhe bëjmë rrotullim dhe bëjmë adhurim për Allahu xhelleshanu. Madje një nga shtyllat e Islamit është haxhi, duke shkuar pranë qabën e madhnushme. E përzgjodhi Allahu xhelle xhelalu Ibrahimin alayhis salam, sepse në momentin kur po e hidhnin në zjarr me katapult, imagjino profetin e Allahut, të gjithë populli kundra, e vënë katapultë e hedhin zjarrin e madh që me djeg, pra me fshin nga faqa dheut. Në momentin që ishte në ajër, siç tregohet, i vjen engjëlli Xhebrail dhe i thot: "Çfarë nevoje ke?" Thot: "Emma ileike fela." Siç ishte në ajër, pra duke rënë për nxjarr, s'kishte më kohë, momente, sekonda. Thot: "Për sa i përket për ty, thot, nuk kam asnjë nevojë. Për sa i përket për Allahun, kam shumë nevojë." Imagjino Allahu xhelleshanuhu e përzgjodhi Ibrahimin alayhis salam dhe këtu i dha edhe një gradë dhe një pozitë tjetër më të lartë. Ibrahimi alayhis salam, të cilit i fali Allahu xhelleshanuhu në moshë thyer një fëmijë, duke thyr pra parametrat njerëzor dhe rregullat normale, në moshë të vjetër i fali fëmijë. I fali fëmijë Allahu xhelleshanu dhe shumë u lidh zemra e tij, siç mund të lidhet zemra e prindit me fëmijën aq më tepër kur të vjen në një moshë që nuk pritet më me parametrat njerëzore të kesh fëmijë. Megjithatë, ishte i gatshëm me sakrifikua edhe fëmijën e tij për çin, për hatër të Allahut xhelle xhelaluhu. Vllai im dhe motra ime që ende nuk ke fëmijë, dije se mos me pas mi nuk është dënim prej Allahu xhelleshanu. Nuk mund tjetë vetëm dënim. Mos mendo se nuk je i dashur i Allahu xhelleshanu duke mos pas mi. Kam pas njerëz të cilët nuk kanë pas mi dhe kanë hyrë në xhenetet e begata dhe kanë qenë dashurit e Allahu xhelle xhelaluhu. Këto njerëz, siç thot profeti alayhi salatu selam, siç transmetohet në hadith, do të ketë besimtar cilët nuk ja ka mundsuar Allahu xhelleshanu me pas mi në këtë jetë. Megjithatë, kur shkojnë xhenetet e begata, i kërkojnë Allahut xhelle xhelalu, imagjino sa të madhe e kanë pas dëshirën edhe dashurinë që të kenë fëmijë që ta shtrëngojnë taputhin, e megjithatë i thonë Allahut xhelle xhelalu: "Zoti ynë, a ka mundësi të kemi fëmijë, ta provojmë dhe i herë neve ndjenjën e qenurit prind, këtë mirësi të madhe që shumë prej nesh nuk e kuptojnë, se kur ke një mirësi nuk e vlerëson se çfarë mirësie të ka dhënë Allahu xhelle xhelalu." E Allahu xhelle xhelalu, siç tregohet nga profeti alayhi salatu selam, do t'ja japi këtë mirësi në xhenetet e begata. Jo vllai im dhe motra ime, nuk ka vetëm dënim të Allahu xhelle xhelalu, po ka edhe sprov. Ka edhe sprov që Allahu xhelle xhelalu të shofi prej teje vendosmërinë edhe stabilitetin në besimin tënd. Fëmia për njeriu është begati e madhe, është mrekulli. Është diçka që ja zbukuron jetën ati, pra jetën e kësaj bote, dhe i jep kuptim gjithçkaje. Fëmia është prej bukurive që Allahu xhelleshanu e than Kur'anin: "Famlart el malu wal banun zinatul hayatid dunya." Pasuria dhe fëmijët janë prej bukurive të kësaj jete. Janë një dhuratë e madhe dhe një amanet i vyer që na e fal Allahu xhelleshanu. Ndërsa në hakun e Allahu xhelleshanu nuk ka fëmijë. Nuk ka nevoj madhi Zot për fëmija, jo është për ne njerëzit. Si thot në Kuranin famlart, thot: "Me te khadha Allahu min waladi wa ma kana ma'hu min ilah." Ashtu si që nuk ka Zot tjetër bashkë me Allahu xhelleshanu, nuk ka mundësi që i madhi Zot të ketë fëmi, nuk ndodh kur. "Wa ma jem beghili rrahmani en jet te khidhe waleda." Nuk i takon pra kur Allahu xhelle xhelalu që të ketë fëmijë, pra nuk mund ndodhi kur me kuptimin. Ndërsa në një jetë tjetër thotë: "Wa qalu takhadha ar-rahmanu walada." Dhe ata thanë që mëshiruesi zgjodhi fëmijë për vetveten e tij. Për këtë gjë pra u dridhën toka dhe qejt, nuk mund ndodhi kur kjo gjë, thot Allahu xhelleshanu. Kjo ishte një shpifje pra që than hakun e Zotit. Ndërsa për njeriu fëmia është mrekulli dhe është begati e madhe. Për ata që ende nuk kanë fëmijë, është një sprovë madhe prej Allahut xhelleshanuhu, por ne jemi këtu vllai im dhe motra ime që tregojmë të trajtojmë problemet shoqërore dhe problemet jetike në dritën e shpalljes hyjnore. Kur dëgjosh fjalën e Allahut xhelle xhelalu, të hapur zemrën dhe shpirtin, se ajo është fjala që qetëson shpirtin, zemrën, mendjen dhe gjithçka, madje jep forcë dhe energji edhe të trupit. Sepse ajo është fjala që i jep jetë gjithçkaje. Ata cilët janë të vdekur, për nga shpirti ajo janë gjallë, pra i jep jetë.
si shtot profeti alayhi salatu wassalam, mathalu alladhi yadhkuru rabbahu walladhi la yadhkuru rabbahu kamathali alhayy walmayyit, shembulli ati qe e përmend Zotin e përkujton Zotin e thot fjalën e Allahut xheleshanu, merret me fjalën e Allahut, e beson dhe kënaqet me fjalën e Allahut, i të gjallit me të vdekurin pra me atë që nuk e beson dhe nuk merret me fjalën e Allahut xhelle xjalaluhu. Ja dëgjo fjalën e Allahut xhelle xjalaluhu, merri fjalët e Zotit të bukura dhe të mrekullueshme siç janë, edhe pasaj reflekto me vetveten tënde dhe mundohu që të jetosh me to, se do të të japin ty kënaqësinë e kësaj jete dhe kënaqësinë e jetës tjetër. E jo të marrësh fjalën e të madhit Allah xhelle xjalaluhu, e sa të dalësh nga xhamia pasaj të kapesh për tjetrin për budalliqe. E jo këtu duke një gjuhë fjallën e Allahut xhelle xjalaluhu, pastaj vazhdojnë përgojimet në lëtë poshtë. E jo këtu duke një gjuhë fjallën e Allahut xhelle xjalaluhu, duke u kap me tjetrin për 2000 lek ose as për 2 milion lek. E jo duke një gjuhë fjallën e Allahut xhelle xjalaluhu, duke u kap tu kur dalësh nga xhamia pra të merresh me gjërat vogla. Më ka thonë njoni i fjallë, më ka njel mu shigjet në zemër. Ska më fjalë që gjetë në zemër dhe nuk ka më helm dhaim. Dhe gjitha duhet me i te i kalu, se po merëmi me fjalën e Allahu xhelle xjalaluhu. Duhet me falë, duhet me toleru, duhet me qenë krahërore dhe zemrë madhë. Duhet me qenë njeri pra i cili shpreson faljen e Allahu xhelle xjalaluhu, duke falë dhe duke toleru tjerët me lejen e Zotit. Ajo që dua të them për ata cilët janë sprovuar, e para është shtoni shpresën tek Allahu xhelle xjalaluhu. Kur të mendosh që Allahu është më i madhi bujar, kur të mendosh që Allahu xhelle xjalaluhu është i gjithë mëshirshmi, kur të mendosh që Allahu xhelle xjalaluhu është më i buti, kur të mendosh që Allahu xhelle xjalaluhu është më i plot fuqishmi, çështja e tij është kun feje kun, bëu dhe ajo bëhet. Gjithçka është në dorën e tij, gjithçka që ka në këtë univers, lëviz vetëm me lejen e Allahut xhelle xjalaluhu dhe rrin vetëm me lejen e Allahut xhelle xjalaluhu. Pa të asgjë nuk mund të qëndroj. Ai është i dha jetë gjithçka, i dha, ai është që ja merr jetën asaj që ja dha. Ai është i cili mbulon me mirësi edhe me begati çdo gjë, është vetëm prej Allahut xhelle xjalaluhu. Prandaj vllai im, të dy profetët Zekeria dhe Ibrahimin alayhis salam, edhe Zoti shembull që edhe në moshë të thyer kur nuk e pret, mund të t'japi ty Allahu xheleshanu prej mirësive sa i ve rregullat e kësaj natyre dhe ligjet fizike, dhe ai është që i thyen ato, dhe ai është që i vën rregullat si doj ai krijuesi, pra ashtu siç i ka caktuar, i ndryshon ato për cilin do Allahu xhelle xjalaluhu. Mjaft që ti shpresën ta kesh tek Allahu xheleshanu. Porosit e mia për këto vlezër dhe për këto motra janë e para: hunalike dua Zekeria rabbehu qala rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyibah innaka samiu ad-dua. Atje u lut Zekeria, ju lut Allahu xhelleshanuhu Zekeria profeti i Allahut, ku në mihrab, në mihrab pra në vendin e faljes u çumë, u fal kur pasë si Zoti frutat e verës i jepte në dimër dhe frutat e dimrit i jepte në verë, në një kohë që nuk ishte as sera dhe nuk ishte fare sisteme moderne. Në atë kohë pra kur pasë si Zoti bën mrekulli për njerëzit e tij të mirë, mori një indicie shumë të madhe shpirtërore dhe u çu direkt, shkoi në mihrab duke u lutur Allahut xhelle xjalalu, rabbi habli min ladunke dhurriyatan tayyibah innaka samiu ad-dua. O Zoti ti që je dëgjuesi i duaz dhe i lutjeve, o Allah, ty të lutem, më jep mua trashëgimtar, pra që të më trashëgojnë trashëgimtar të hajrit, o Allah, të më trashëgojnë me mirësi dhe me begati. Pra vllai ime dhe motra ime, kur mos e ndaj namazin edhe lutjen, gjithmonë lutjet e tuja të ngrihen për tek Allahu xhelle xjalaluhu, se lutja është ajo që ndron edhe caktimin e Allahut, siç na thot në i dashuri i zemrave tona Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam. Vllai ime dhe motra ime, përkushtoju Zotit me dua, kur mos ndodhi që ta humbësh shpresën, sepse tek Allahu xhelle xjalaluhu do gjesh zgjidhjen më të mirë, edhe padyshim ai ka në dorë me dhon gjithçka. Vetëm të lutem, vazhdo me lutje dhe me dua, ka për të dhënë Allahu xheleshanu hajrin. Në kohën e Musait alayhis salam, profetit të madh, para se të shkonte në takimin me Allahun xhelle xjalalu, ti fliste Zotit drejt për drejt dhe të komunikonte me Allahun xheleshanu pa ndërmjetës. Një vajzë drejtohet Musait alayhis salam dhe i thotë: Musa, o profeti Allahut, kur të shkosh edhe të takosh Zotin tënd, të lutem, thotë mos harro,
Kam shumë kohë thot që pres fëmijë dhe nuk kam fëmijë, lutë Allahun Xheleshanu dhe përmendja një herë çështjen time. Dhe shif se çfarë do të thotë i Madhi Zot për mua, se me të vërtetë thot pres fëmijë por nuk kam fëmijë ka kaq kohë. Në momentin që shkon Musa alayhi salam takimin me Allahun dhe komunikon me të gjithë pushtetshmin Allahun Xhelle Xhelalu i thot ja Rabbi, o Zoti im, një vajzë siç e din dhe ti më pyet për çështjen e saj, ende nuk ka fëmijë. I thot o Musa, un kam caktuar se kjo vajzë nuk mund të lindi fëmijë. Kjo vajzë nuk mund të lindi fëmijë, nuk është e gatshme, pra nuk i ka mundësitë edhe nuk i ka pra ato mundësitë si çdo femër tjetër që të lindi. Atëherë Musa alayhi salam kur kthehet për të kjo vajzë, siç tregohet, i thot, e përmenda, thot, çështjen tënde tek Allahu Xheleshanu, thot, po ti vazhdo me lutje, vazhdo me dua. Vazhdo me lutje dhe me dua, i erdhi keq pra që t'ja thot fjalën drejt për s'drejti. E mbasi kalojnë kohët, një vit, dy vjet, kalojnë pra disa kohë, kur një dit, Musa alayhi salam e shef vajzën me një fëmijë në dorë që e mbante dhe e shtrëngonte fort. I thot, fëmija jot është? I thot elhamdulillah madha Allahu një fëmi. Çuditet, mahnitet Musa alayhis salam, si ka mundsi, çfarë ka ndodh me këtë vajzë, çfarë ka ndodh pra midis saj dhe midis Allahu Xheleshanu që ka fëmi. E i thot Allahu Xheleshanu, o Zoti im, i thot, më theje që kjo vajzë nuk mund të lindi, si ka mundsi o Allah. I thot ja Musa, ndërkoj që unë thasht të këshua Musa, ajo ishtoj edhe më te për lutjet. E lutë e i thot edhe kërkon të prej Allahu Xheleshanu, kërkon të prej me e me përgjërim. Deri sa erdi një moment nuk mund të shifja më o Musa në atë gjendje, pra aj shumë kërkon të me këmgullje dhe aj shumë lutë e i thot kundrejt meje. O Musa, deri sa thot ja fala fëmijën me lejen time, se unë jam dhuruesi i begative dhe i mirësive, Allahu Xhelle Xhelaluhu. Thot profeti alayhi salatu wassalam, lutja është ajo që mund të ndroj edhe caktimin e Allahu Xhelle Xhelaluhu. E dyta që i porosis vlezrit dhe motrat e mia është istigfari, kërkimi i faljes ndaj mëkateve dhe gjunaheve. Sa e sa mëkate bëjmë ne gjatë ditët dhe gjatë natës, sa e sa të mira dhe begati neve na mohohen vetëm për shkak të mëkateve dhe të ligave tona, sa e sa begatit Allahu Xheleshanu dhe mirësit Allahu Xheleshanu ne privohemi prej tyre vetëm se bëjmë mëkate dhe bëjmë të këqija. Në momentin që neve bëjmë mëkate dhe kjo është natyra njerëzore, Allahu Xheleshanu ne na hapi derën e pendimit dhe tha kërkojni falje Zotit që t'ju fali mëkatet e t'ju hapen mirësitë dhe begatit. Nuk është vetëm për këtë çështje vlezër, është për çdo çështje tjetër që keni jetë, çdo vështirësi, çdo problem që keni jetë, nëse do t'i shtosh istigfarin vetvetes tënde, pra ti kërkosh falje më së tepër mi Allahu Xheleshanu, do të të hapi Zoti mirësi që nuk i ke menduar ndonjëherë. Thot Allahu Xheleshanu në Kur'anin famlar, fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffar. Thot Nuhu alayhis salam, o Zoti im, unë i thash popullit tim të kërkojnë falje ty sepse Allahu Xheleshanu është më i madhi falës. Yursili samaa aleikum midrara. Nëse do t'i kërkoni falje shpesh Zotit Xheleshanu, ai do t'ju alëshoj juve shiun vrullshëm. Një begatia e parë që do zbresi prej qellit, nuk do ketë thatësir, do ketë vetëm begati dhe do të ketë mirësi. O ju më ditë kumbi e mualin u e benin, dhe do t'ju japi juve pasuri dhe do t'ju japi juve fëmi. Janë të gjitha fryt i istigfarit, i kërkimit faljes dhe i pendimit dhe Allahu Xhelle Xhelaluhu. E treta vllai ime dhe motra ime është e provuar dhe është një lutje cilën e ka dhënë Allahu Xhelle Xhelaluhu në Kuranin famlart, lutjen që bëri Zekeria alayhi salam, profeti i madh dhe la shembull për gjithë secilin prej nesh, në ajetin 89 surës Enbiya. Wa Zekeria idh nada rabbahu rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin. Një dua vazhdimisht ngjitej tek Allahu Xheleshanu prej profetit i Zekeria, dhe kur Zekeria e thirri Allahun Xhelle Xhelaluhu, e thirri Zotin e tij, Rabbi, la të dherni ferda,
O Zoti, mos më le të vetëm filikat, se ti je më i miri dhuruesi i trashëgimtarve. Bëj këtë lutje vëlla ime dhe motra ime dhe ke bërë të paqe, do të japë Allahu mrekullishëm. Do të japë Allahu mirësi shumë. Mos e lëm pas dore dhe ke bërë të pa frytet e saj. Mbi të gjitha, siguria tek Zoti, shpresën mos e kput kur tek Allahu xhelle xhelaluhu, sepse mirësia e Allahu xhelle xhelaluhu do të jetë me ata të cilët kanë shpresë dhe vazhdimisht janë të lidhur me Zotin e tyre. Feste xhebna lahu wa wahabna lahu yahya wa aslahna lahu zawja. Në sajt të duas ti, ne ju përgjigjëm lutjes pra. Në sajt këmbgulljes ti, ne ju përgjigjëm lutjes ti. I falem profetin Yahya, bijën e ti Yahyan, birin e ti Yahyan, falni. Dhe gjithashtu thot i rregulluam neve thot bashkëshortën e tij mbasi e kishte jo normale për të lindur. Zoti xhelle xhelalu ja bëri të gjitha kushtet e parametrat për të lind. Elus Allahu xhelle shanu të na fali e të na mëshiroj. Amin. Elhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wal udwana illa ala adh-dhalimin wa nusalli wa nusallimu ala rasulil amin nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Elus të madhin Zot që neve të na fali dhe të na mëshiroj. Elus Allahun xhelle xhelaluhu që të na fali mirësi pafund këtë jetë dhe në jetën tjetër, në dorën e Tij është mirësia. Elus Allahun xhelle xhelaluhu ne të na largojë nga çdo e keqe dhe nga çdo gjë që na dëmton neve në jetën tonë, në këtë dynja dhe në botën tjetër pranë ahiret. Elus Allahun xhelle xhelaluhu, o Zoti ynë, bëje Kur'anin dritë dhe bëje orientim për shpirtrat tanë dhe për mendjet tona. O Allahu ynë, o Zoti që dëgjon dhe shikon çdo moment tonin, çdo lutje tonë, jona tek ti ngjitet, o Zot, lutem pranoj lutjet tona. O Allahu ynë, ty të lutem, o Allah, mos dalim prej kësaj xhamie vetëm se me mëkatet falura. O Zoti ynë, ty të lutem, o Allah, na fal ne, fali prindit tan, fali të gjithë besimtarët dhe besimtarët. Dhe në fund vëllezrit e mi dhe motrat e mia, unë desha që edhe në emër të stafit xhamis t'ju falenderoj të gjithë dhe ju për kontributin e xhumas së kaluar. Elus Allahun xheleshanu me gjithë shpirt dhe me gjithë zemër, që kushdo që ka kontribuar dhe kushdo që ka pas dëshirë me kontribuar dhe nuk ka pas mundësi, Zoti xheleshanu t'i japi mirësi pafund, t'i japi begatin këtë jetë, në pasurinë e tij, në shëndetin e tij tek fëmijët e tij, e çfarëdo që i ka mbuluar Allahu xheleshanu prej mirësive dhe prej begative. Zoti ju nderof në këtë jetë dhe në jetën tjetër. Inna Allahe je muru bil adli wal ihsani wa itaj dhil kurba wa jenhani il fahshai wal munkeri wal bagi. Ja idhukum leallekum të dhekkerun wa akimi salah. La ilaha illa Allah, Muhammad Rasulullah.